E kundërta e romantikut, jo e kundërta ato. E po pse s'bash me romantikun, do me je, do të ishte je jo aventurier, apo je aventurier? Situatë, si me atë, si me të dy besnikri dhe shenjë të situatë, se kam lezuar libra të asë njerit, do më shumë. Më mirë të... Besnik Mustafaj. Ja, ja, nuk të bje njerëzve në qafë kallë, se gjynaf. Në thua emrin e komedianit më të mirë shqiptar. Këta e kam të fjeshtë për të thënë. Jo, për qaj qafë e se ka vdekur. Me gjithë se nga shikon nga jashtë. Koqë dhe volja është. Po, në shikon, në qo se në shikon nga ekrani. Po, koqa e po është, pa diskutim, mi madhi.
Nga këta që ekzistojnë, Gent Azizi. Po ka shumë që po edhe po ngrihen tani në se të punën e stand-upit po e bëjmë vetëm ne, kanë filluar edhe në për pika të tjera po bëhet. Edhe kanë parë ta elemente goxha interesante. Po që nuk jo u them emrat, s'do t'ju bëj reklam. Edhe s'ka vdekur në njëse, këta të vdekur i t'i përmend pa problem. Po kur janë akoma gjallë nuk... Ja, ja. E mbajmen, po nuk dua ta denjoj këtë fenomenin e horoskopit, ta quaj sikur është pjesë e imja, do nuk dua t'jem sikur nuk s'kam shenjë horoskopit. Se ndoshta s'kam, kuj djetë mund t'kem... Ose s'kam, do më thënë. Jo se s'kam, po... Nuk e pranoj. Është tipu na je kështu musliman apo i krishterë? Nuk jam asgjë. Po, edhe kjo punë e horoskopit ashtu është. Edhe unë s'jam asgjë. Se duhet jem, do më thëmë, pa tjetër një... Shiko, unë nuk besoj të lindja. Kështu nuk kam lindur. S'kam lindur, unë jam mendimi i një qendi, si është e gjë. Jam ëndraj. Jo, është një qenë që po shikon një ëndër edhe po më shikon mua që po jap një intervistë të parfumit. Po. Tani kur po vija këtu do më thënë prandaj edhe u vonova një çik që në fakt nuk u vonova, po u vonova se më ndalonin në rrugë dhe më thoshin mjekra fantastike. Na lejo ta shohim, ta prekim, ta vrek. Jan këto mohabetet. Edhe prandaj jo, më pëlqejnë komplimentat edhe të më mburin kështu kot nga hiçi, po. A mendon se podcasti ose është më i vjetër në Shqipëri? Podcasti, mi ndjekur jo, normalë. Ja. Po nga ana e ndjekshmërisë e fusë se shkallë e mesme. Besoj. Edhe uroj, po në uroj. Po, në ndjekin më shumë këta që duan